Të jesh mis pa marende kurorën. Kjo është këshilla që producenti Petri Bozo u dha 31 konkurenteve pretendente për të marrë statusin e më të bukurës së Shqipërisë për vitin 2019. Në takimin prezantues, bukuroshet dhe familjet e tyre u njohën me programin e Miss Shqipërisë dhe rregullat e konkursit. Nga data 17 deri 22 maj morën pjesë rreth 225-26 vajza nga jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga jashtë Shqipërisë. Kjo është shkollë. Rregulli i parë është orari, rregulli numër 2 është celulari. Celulari duhet të zhduket në mënyrë drastike. Për finaliste, duke filluar nga dita e sot, me jeta e tyre do të marrë një tjetër rrjedh. Që kur dalin nga shtëpia nuk janë më personazhe të zakonshëm, nuk janë më vajzat që kanë qenë deri dije te lagjat e shtëpia te pallati, por janë përfaqësuese të bukurisë shqiptare. Por si e kanë pritur lajmin vajzat se do të jenë pjesë e eventit më të madh të bukurisë dhe a janë të gatshme për këtë ndryshim në jetën e tyre? Do surprizova normalisht edhe u gëzova. Një nga pikat e mia të forta është vetbesimi. Këshillat ishin shumë të vlefshme dhe zoti Bozo ishte shumë strikt. Kam dhe një avantazh tjetër në të cilin ka fituar Miss Shiaku, edhe kam shumë vetbesim tek vetja ime. Duke qenë se jetoj jashtë qytetit të Tiranës, kjo pjesa orareve është pak e vështirë. Deri diku e prisnim. Shumë emocionuar, ishte një ndjenjë papërshkrueshme. Kam një vetbesim shumë të madh tek vetja dhe gjithmonë atë që i vendos vetes si qëllim mundohem që ta arrij. Dëshira për të marrë kurorën e Miss Shqipërisë përfshin të gjithë familjen, siç është rasti i Klea Bushit, e cila ka ardhur nga Italia fshinje për të qenë konkurrente. Unë jetoj në Milano, që kur kam lindë. Sigurisht lajmi shumë i bukur se kam pas gjithmonë ëndër që kur kam qenë e vogël. Mami më vjen mrapa gjithmonë kur jam jashtë në për konkurse, babi në anën ekonomike se normalisht punon. Miss Shqipëria ka qenë një ogur i mbar për konkurrentet ndër vite, pasi disa prej tyre sot bëjnë pjesë në botën e televizionit. Këtë vit, dy prej vajzave konkurente do të kenë mundësinë të fitojnë një kontratë pune si velim për programin Stop. Rrugtimi i vajzave sapo ka nisur për të finalizuar më pas në Kalane Libohovës me fituesen e kurorës.